Përshëndetje të dashur miq, ja ku takuam përsëri në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valbona. Sot për ju do të përgatis qofte me perime. Unë jo kote kam zgjidhur këtë recit për ta përgatitur për sot, por një mikeshe imja më ka shkruar në YouTube për ta gatuar këtë recit. Edhe unë me shumë qejf dhe shumë dëshirë do t'ja plotësoj kërkesën. Përbërësit që duhen për këtë recit janë 2 karrota, 1 kungull, 1 qepe njom, 2 speca, majdanoz në energjik, 2 kokra vezë, piper edhe rigon, mill, pra duhen 3 lugë mill, edhe 1 lugë pluhër që duhet përpjekje pra që t'i fryjë qofte. Jo me këtë thash janë të shëndetshme, sepse nuk do t'i bëjmë mish pra. Do t'jenë qofte vetëm me perime, janë shumë të shëndetshme. Tani vazhdojmë nga puna. Puna e parë, grimë në rende kungullin edhe karrotat, pra. Në këtë anë të rendes, si që më shikoni mu, pra kjo që është e imta këtu. Jo me këtë, as me këtë që i grimi gjithmonë, por do t'i grim me këtë që të dalin të grirë im dhe jo qut, pra jo mos të bët ujë. Vazhdojmë nga puna. Tani e kemi grirë me këtë formë, me këtë dëmëtësë, pra. Dhe edhim të kena që të bëjmë përgatitjen e brumit të qofteve. Po kështu veprojmë edhe për karrotën. Do të mbeteni shumë të kënaqur nga kjo recet. Do të dalin shumë e shijshme. Tani hedhim edhe karrotën e gririt. Të dashur miq të mi, të gjithë përbërësit qip, spec dhe erza do t'i grim në mënyrë sa më të imtë. Pra hedhim edhe qepën. E kështu vazhdojmë edhe me spicin, pra. Edhe spicin do t'a grim në kubik sa më të imtë. Dhe spicin e kemi bërë gati. Pra dhe majdanozin do t'a grim imtë, do t'ja heqim t'a bishtat e trash dhe do të mundohemi t'a grim sa më imtë. Pra, si që shikoni, dhe majdanozi është bërë shumë imtë. Sepse do gatojmë qofte. Edhe në energjikun, po në tjetër mënyrë, pra, të gjitha të freskëta. Tani do të hedhim vezat. Do të hedhim krypën. Për sasinë që kemi ne, kaq kryp mjafton. Do hedhim edhe 3 lugë miell. lëmin. Do të hedhim edhe pipirin e zi.
do të hedhim edhe rigonin. Pra se japin shumë aromë të mirë qofteve. Do të shtojmë edhe një lugë kafje, pluhur pjekje, pra në mënyrë që të fryjnë qoftet. Tani vazhdojmë nga përzierja, pra. Përzierja e masës të gjitha përbërësve bashkë. Pra të dashur miqtë e mi, brumi i qofteve është i gatshëm. Do ta lëm të pushoj për 10 minuta në frigorifer. Të dashur miqtë e mi, pra pas 10 minutash, tani jemi gati për bërë skuqen e qofteve. Hedhim vajin. Do të kemi parasysh diçka se këto qoftet marrin pak vaj gjatë skuqjes, por ne do t'i vendosim tek letra e kuzhinës në mënyrë që sasia e vajit të thithet nga letra. Tani përzim edhe një herë. Do t'i hedhim me lugë gjille. Dhe do t'i bëjmë kështu në mënyrë që t'i hapim pak që të piqen pra mirë. Pra të dashur miqtë e mi, do t'i skuqim duke shikuar. Pra në momentin që kanë marrë faqe në anësore, atëherë kemi që janë gati për të rrotulluar në anën tjetër. Pra pa ja prishur formën. Dhe kështu veprojmë për të gjitha. Tani do të heqim një nga vaj, do të t'i vendosim në letrën e kuzhinës, sepse këto morin pak vaj gjatë skuqjes. Prandaj do t'i vendosim në letra e kuzhinës që sasia e vajit të tepërt të ngelin tek letra e kuzhinës. Të dashur miqtë e mi, dhe receta sapo ka përfunduar. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer dhe sidomos mikeshës time për sugjerimin që më bëri për ditën e sotme. Në videot pasardhëse mund të lëni një koment tek kanali im dhe unë me shumë dëshirë do të gatuaj për ju. Ju faleminderit, shihem në videon tjetër.